për Shqipërinë të flasim, Shqipëria e ka trajtuar me shumë seriozitet, mendoj se këtë çështje kemi patur shumë ndihmë. Ka qenë shpeshherë informuar e situatës këtu. Presidenti Begaj takoi një delegacion të tërë të studentëve të cilët ishin organizatorët e kësaj dhe i dha një zë, normalisht një eon, të tregojë që Tirana ka interes. Gjithashtu pam reagime të ish-ministrit së jashtëm, ministrit të jashtëm aktual, reagim nga figura të shquara politike nga Kosova. A mund të bëhet më shumë? Çdo normal mund të bëhet më shumë, por unë për vete jam i kënaqur, por normal. Keep it going. Dhe të vazhdoj kështu si ka vazhduar, edhe më shumë ndoshta. Ne kemi trajtuar këtë çështje me të gjitha ambasadat e huaj, normalisht presim edhe nga ata reagim. Nuk kemi gjerë të lënë vetë nga shteti i yni, por normalisht ndihma duhet të vazhdoj. Nga aspekti jon këtu, ishte interesante që Ministri i Drejtësisë sapo dorëzuam kërkesën tonë tek ai, dha përgjigje pas 1-2 ore dhe përgjigjen na e ktheu vetëm në Gjuhë Maqedone. Edhe po të doni të dini, debati kryesor në Maqedoninë e Veriut, në portalet dhe lajmet kryesore këtu në vendin tonë, nuk është provimi i jurisprudencës të mbahet në Shqip, apo pse dolën aty 2.000-3.000 studentë dhe protestuan para Ministrisë së Drejtësisë dhe lanë Shkupin ashtu në haus tërë ditën dhe mbushën rrugën e Gurit. Debati te ne është pse s'ka patur simbole shtetërore protestës. Pra, pse s'keni patur ju simbole shtetërore në protestë? Po, kjo është ajo. Pse se kemi patur flamurin Maqedon, po e kemi patur vetëm flamurin shqiptar në protestë dhe ata amerikan. Edhe kjo pyeta unë e gjej, thash secili student dhe mbaj atë e cilën ndjen më shumë të vetën, tash nuk mund askë ta detyroj ta mbajë flamurin Maqedon. Kjo tregon situatën e ku qëndron fokusi këtu. Pyetja e fundit para se të ndajmë me ty. Mendoni që kjo proteste juaj mund të shkojë më larg se kaq se sa thjesht kërkesa e përdorimit të gjuhës shqipe në provimin që ju keni kërkuar? Pra mendoni që mund të keni një lloj reagimi që mund të shkojë më tepër se kaq? Për mbajtja e provimit të studentëve në gjuhën shqipe dhe zbatimi i ligjit për përdorimin e gjuhës do sjell një rast precedent dhe besoj se do shërbej, por gjithsesi ajo që pam ne dje aty ishte revolta qytetare, revolta e studentëve. Se tash ne jemi 400, ndoshta 500 studentë ju i diku që kemi qenë si grup organizativ, por aty na bashkuan kolegët tanë nga të gjitha fakultetet. Të gjithë ishin të interesuar edhe avancimi dhe përdorimi i gjuhës